Përshëndetje të gjithëve. Sot në mbledhjen e qeverisë miratuam vendimin i cili përcakton kriteret e mbështetjes së fermerëve në atë që quhet skema kombëtare e mbështetjes. Finalizuam kështu një produkt shumë të rëndësishëm për këtë vit, për mbështetjen e drejtë për drejtë të shumë fermerëve. Dua të rikujtoj që vitin e kaluar fal edhe mbështetjes me aktin normativ nëntorit, mundësuam 51 milion dollar investime të drejtë për drejta në bizneset e më shumë se 65.000 fermerëve. Dhe këtë vit synojmë që me mënyrën se si është ndërtuar skema, fondi të mbështesim më shumë se sa 70.000 fermerë. Skema kombëtare 2024-s mbështetet në dy parime bazë. Së para, konsolidimi i sektorit në përmjet bashkimit, duke synuar që në përmjet bashkimit të operatorve, të rritet ekonomia e shkallës, por jo vetëm, të rritet dhe cilësia e produktit, duke synuar jo vetëm tregjet elitare në eksportet të cilat janë çdo vit më të rritura, por edhe një presion gjithnjë më të shtuar të konsumit të brendshëm si rezultat i numrit gjithnjë më të lartë të turistëve. E kështu që cilësia dhe ekonomia e shkallës janë ato që prevalojnë kur flasim për bashkimin operatorëve. Cilët janë elementet e skemës për të cilët kemi përcaktuar 8 masa? Së pari, mbështetja për lopët, në vlerën e 10.000 lek për krerë, për tufa mbi 10 krerë në fermë. Së dyti, baktitë e imta, me një mbështetje 1.200 lek për krerë, për tufa mbi 100 krerë për fermë. Mbështetje për bletarin në vleftën 1.000 lek për zgjua, ku ferma duhet ketë të paktën 50 zgjoje. Mbështetjet për perimet, luleshtrydhe dhe rushin tavolina sera, me një vlerë 200.000 lek për hektar, por jo më shumë se 2 sezone, dhe jo më pak se 1 hektar ferm. Kemi një produkt të ri, të paktën për vitet e fundit është bërë shumë e qartë që bimët medicinale dhe aromatike janë një burim të ardhurash për shumë familje në zonat rurale, prandaj kemi shtuar këtë vit dhe mbështetjen për bimët mjekësore aromatike me një vlerë 30.000 lek për hektar dhe këtu jo më pak se 1 hektar të kultivuar. Nafta për bujqësinë dhe mbështetja e drejtë për drejtë e subvencionit naftës do të vijoj me të njëjtat kritere, por me një ndryshim thelbësor këtë vit, që nuk do të mundësohet me naftë, dhënë me bidona apo formë tjetër nëpërmjet kartës, por lek në llogari dhe për këtë jemi duke punuar që edhe të kemi një mbështetje nga sektori bankar me kosto të reduktuar për ato llogari të fermerëve që janë përfituese të naftës. Mbështetje për certifikimin e fermave organike është një produkt që ka qenë, do të jetë në vijim dhe nuk do t'i mungon të skemës e 2024-s. Dhe e njëjtë bëhet dhe mbështetja për certifikimin Global Gap, të cilat janë standarde ndërkombëtare që ndihmojnë të gjithë eksportuesit e produkteve bujqësore në Shqipëri. Risitë e kësaj skeme, njërën për cilave unë e thash pak më parë, dhe që lidhet me skemën e naftës, dhe duat theksoj që kriteret e skemës naftës vijojnë të jenë përsëri të lidhura me sipërfaqen e tokës, ku jo më pak se 1 hektar për fermë do të jetë produktiviteti minimal i mbështetur, por do të kemi absolutisht nevojën për të kuptuar se si efektiviteti i skemës të vit i lidhur me bashkimin operatorëve, për të synuar, si që thash dhe njëherë, atë që është ekonomi shkallë dhe cilësi, të vendosin në rrath të parë mbështetjen me masën e plot të të gjithë masave që përmenda pak më parë për ata që janë antar të një shoqërie të bashkimit bujqësor, thënë ndryshe SBB, apo bashkimin operatorëve të cilët bashkojnë me një kontratë interesi edhe të panetorizuar, të paktën 7 antar në përjashtim bën vetëm prodhimin në sera ku numri antarëve bie në 4. Kemë menduar që prioritetet janë bashkimi operatorëve, por sigurisht që nuk do të lëmë pas asnjë nga antarët të cilët nuk bashkohen, po sigurisht mbështetja do të jetë mbasi të parët kanë përfituar të gjithë antarët brenda mbështetjes operatorëve, në të dy format që unë përmenda, dhe më pas pjesa do të shpërndahet në mënyrë të barabartë me të gjithë antarët që janë përfitues sipas kritereve. Kriteri i proporcionalitetit është kriteri bazë që nuk kupton që shuma do të jetë në përfitim të gjithë aplikantëve, të cilët duke filluar nga fundi marsit, datë që do dalim me firmosjen e udhëzimit në vijim, do të jetë përgjatë gjithë vitit si një masë e cila do të përkrahim financiarisht të gjithë aplikuesit që janë përfitues, por
Sigurisht, për gjatë vitit, duke shpresuar që edhe mbështetja buxhetore të vjetë më e rritur, me aktin normativ, të mundsojmë të njëjtën shumë për të cilën ky buxhet është parashikuar. Së fundmi, një element i rëndësishëm që lidhet me tavanin. Ju të dashur fermer keni dhe blegtor keni pasur rastin të shikoni dhe të konkludoni së bashku me ne në takime teknike nevojën për të eliminuar disa tavane të cilat si për shembull në rastin e bakteve të imta nuk financoheshin më shumë se kur numri kalonte 300 krer për ferm. Ne këtë vit kemi menduar që të tavan të heqim, por masa mbështetjes të jetë 50% e masës totale për çdo zë. Këto do të ishin ndryshimet bazë, ne përgjatë gjithë tre javëve të ardhshme, derisa të fillojë zbatimi i kësaj skeme, do të jemi në dispozicion të gjithë kërkesave, transparencës së këtij produkti financiar drejt për drejt për të gjithë të përfituesit, nëpërmjet qendrave tona rajonale, arrebeve, por në mënyrë të drejtë për drejtë edhe përmjet faqeve zyrtare dhe komunikimeve me gazetarë dhe debateve publike. Duke filluar që tani me pyetjet e radhës. Erblina Mile nga BC News. Zonja Denaj, a ka një afat konkret kur pritet të nisë skema mbështetëse për fermerët dhe a do të jetë kusht që fermerët të jenë të regjistruar për të përfituar? Dhe mënyra aplikimit ju lutem. Faleminderit. Së pari, regjistrimi me një fermeri është një kusht i padiskutueshëm dhe dua të them që sot ne kemi gati 97.000 fermer të regjistruar me NIPT. Dhe në qëfëse flasim për gati 70.000 fermer që janë përfituese skemës, kemi llogaritur 77% e fermerve të regjistruar përfitojnë. Kështu që ky kusht është i padiskutueshëm dhe dua ta riktheksoj faktin që në këto 11 vite është formalizuar nga ekonomia në elementin bujqësor, ku në 2013 kishim 4.000 NIPT fermer, sot kemi 97.000 fermer. Megjithatë skema nuk shkon për formalizim. Skema kombëtare shkon aktualisht për prodhim dhe kjo skemë ndihmon kostot e drejt për drejta të fermerve për të mundësuar të ardhurë ekonomike. Përsa i përket pyetjes së parë, ajo lidhet me disa ndryshime që ne po bëjmë në sistem, sepse unë të tre risit që i përmenda do të duhet që sistemi të adaptohet në mënyrë të teknologjisë informacionit. Ne nuk mund ta japim datën sot, po parashikojmë rreth datës 27 mars derisa udhëzimi ta aprovojë këtë, kështu që këtu e lëv pak fleksibël vendimin final nëse është 27 apo 28 mars.